Përshëndetje, përshëndetje për të gjithë të dashur miq. Fillimisht një herë ju uroj të gjithëve një ditë të bukur, një ditë me energji pozitive, një ditë me surpriza interesante dhe uroj që Zoti për të gjithë ne sot të ketë surprizuar gjëra fantastike që ne do të argëtohemi dhe do kënaqemi me miqt, familjarët, por njëkohësisht edhe me punët që bëjmë. Ditën e sotme dua ta nis me një kronologji, me një përmbledhje në fakt të gjithë gjërave që do të ndodhin sonte në prajmin e radhës. Sonte është prajmi i të martës, një prajm i shumë pritur, një prajm i shumë komentuar, një prajm që ka lënë në ankth disa banor brenda shtëpisë, por edhe fansat jashtë saj. Sonte do t'jetë në dorën e juaj, apo edhe në dorën e produksionit, fati i Brikenës apo fati i Gimbos. Unë do të sjell pranë jush çfarë do të ndodhë sonte në shtëpinë e Big Brotherit. Fillimisht një herë Ledioni si zakonisht do ta hap mbrëmjen duke bërë një përmbledhje të gjithë gjërave se çfarë do të diskutojnë sonte. Tema e parë, videoja e parë që do të përfshi shtëpinë do të jetë diskutimi që është hapur në të gjithë shtëpinë për televotimin. Domethënë shumë debate, shumë biseda, shumë zënka. Kemi parë Mateon shumë të tensionuar, kemi parë Brikenën në një farforme shumë të qetë, kemi parë Gimbon i cili ka shijuar ditët jashtëzakonisht bukur në shtëpi, por kemi parë edhe Selinën në shumë të afërt me Gimbon në këto 2 ditë, në qoftë se Gimbo i ka të fundit në këtë Big Brother. Do të kemi patur tensione të ndryshme, nuk do të anashkalohen edhe grindjet që kanë ndodhur gjatë momentit të fundit, nënkupton gjatë natës së mbrëmshme, grindjet që po ndodhin gjatë ditës së sotme, se zakonisht paradite në shtëpinë e Big Brotherit është flak, banorët janë të gjithë të tensionuar, duan që sa më shumë të krijojnë dinamika, duan që sa më shumë të krijojnë diskutime, vetëm e vetëm të kapin të ashtu quajturin prajmin. Domethënë fillimisht një herë do të kemi një diskutim, një debat mbi televotimin e hapur, por edhe një debat që do të lidhen situatat nga nata e mbrëmshme. Në opinionistët do të japin mendimet e tyre. Për shembull, natën e mbrëmshme ka patur një debat të ashpër me Selin dhe Rogert, një debat i nxitur nga ana e Rogertit, dhe aty e kuptova që Rogerti ndjehet bosh dhe ndjehet kot në qoftë se nuk krijon diskutime dhe debate me Selin, ndërsa Selin këto 2 ditë është munduar që sa më shumë domethënë të fokusohet Gimbos dhe të jep emocionet Gimbos. Më pas domethënë do të kemi një bisedë, le ta themi, një sqarim në një farë mënyrë të debatit që ndodhi mes Mirit edhe Malit. Ishte një debat shumë i nxehtë natën e mbrëmshme ku Miri e ka kërcënuar Malin që në qoftë se më përmend familjen, unë do të përmend një diçka që vetëm unë e di shumë mirë, domethënë një deklaratë shumë e fortë për Malin, dhe më pas do të jenë këto diskutime, debatet e vogla se çuditërisht kanë qenë domethënë 2 ditë që pas përfundimit të prajmit 2 ditë kanë qenë shumë të qeta, 2 ditë shumë të ëmbla, 2 ditë shumë pozitive, nuk është se kanë qenë ditë që kanë krijuar dinamika, kanë krijuar drama si ditët më parë, domethënë kanë qenë ditë të lehta. Pas këtyre debateve që do të fliten për televotimin, për zënkat në shtëpi, që domethënë nuk kanë qenë zënka paleçar, do të vjen zarfi i kuq me emrin e banorit të eliminuar. Domethënë sonte me patjetër një nga Brikena dhe Gimbo do të largohet nga shtëpia. Tani nga informacionet që kam unë, Brikena është banorja aktualisht më e votuar për të qëndruar brenda në shtëpi. Ndoshta vllau i madh pak edhe i ngatroi fansat me mënyrën se si përzjodhi që të largon Gimbon ose Brikenën nga shtëpia. Pyetja që është bërë nga produksioni është kë doni të largoni. Domethënë, nëpër publik e shikoj që janë shumë të paqartë, domethënë si të votojnë. Edhe ndoshta
shumica kanë votuar Brikenën apo kanë votuar Gimbon për të qëndruar në shtëpi, realisht ato po e largojnë. Domethënë, nga informacionet që kam unë deri më tani, Brikena konsideron më shumë vota se Gimbo për të qëndruar sonte në shtëpi, domethënë është më e votuar. Dhe ndoshta kjo e ka bërë që fansat të jenë pak të çoroditur, sepse ato votojnë Gimbon, duke menduar që Gimbo duhet të qëndroj, votojnë Brikenën duke menduar që Brikena duhet të qëndroj, a realisht pyetja nga ana e produksionit është kë doni të largoni, jo kë doni të shpëtoni. Dhe këto janë ca terme që përdoren ka 2 vite në shtëpinë e Big Brotherit, terme që realisht do të thënë defokusojnë opinionin. Dhe më pas do të ketë ballafaqime drejt njëri tjetrit, do të ketë surpriza në këtë natë, jo ndonjë surprizë wow të banorëve, po do të thënë do të ketë surpriza rreth sponsorave që do të futen brenda në shtëpi, si gjithmonë në fakt që kanë hyrë dhe që ju kanë dhënë mbështetjen banorëve dhe të gjithë ndjekësve të këtij formati. Do të thënë, do të jetë një natë e fokusuar krejtësisht tek Brikena dhe tek Gimbo. Tani cili do që të del, që unë realisht për mendimin tim jam i bindur që këtë lojë do të lërë Gimbo, edhe pse ka aludime që mund të del Brikena, ka biletën e kthimit, ka një bilet, do me thëmë, por nuk i dihet a e ka të kthimit apo jo. Akoma deri më tani nuk është hapur një bilet e kthimit, por gjithsesi unë mendoj që Brikena do vazhdoj të qëndroj në shtëpi, ndërsa banori i cili do të lërë shtëpinë sonte është Gimbo. Në qoftë se dëshirojnë ta bëjnë sa më dramatike dhe dëshirojnë që Gimbon ta mbajnë brenda, do të thënë produksioni ka një rol shumë të rëndësishëm në këtë gjë. Unë mendoj që Brikena mund të del me bilet, edhe mund të kthehet përsëri dhe gjitha kjo do të jetë një dramë thjesht domethënë për të mbledhur gjitha ato vota. Por duke e ditur që po shkojmë drejt fundit, domethënë edhe 30 ditë nuk është se janë diçka, mendoj që Gimbo sonte do të lërë shtëpinë sepse Selin e vetëm brenda asaj shtëpie mund të ketë fuqinë për të krijuar dinamika, për të krijuar drama interesante dhe për të sjellë tek publiku vërtet një lloj ndjesie që ndoshta publiku dëshiron ta shikon. Sonte domethënë kemi një prime të bazuar në diskutime, në debate, nuk do të jetë një prime me surpriza wow, do të jetë një prime i thjesht, por një prime që do të ketë domethënë sqarime, por edhe do të nxjisë debate të reja njëkohësisht, sepse nga këto banorë sqarimet dhe debatet e reja janë të vazhdueshme. Domethënë do të jetë një prime 50-50. Edhe mirë edhe keq, besoj që opinionistët do të jenë të prerë në për deklaratat e tyre që do t'japin, duke u bazuar që deklaratat e tyre janë shumë të rëndësishme për këta banor brenda kësaj shtëpie. Dua të marr mendimin tuaj përfundimisht, edhe pse unë e di që Briketa është më e votuar, kush mendoni që sonte do të lërë shtëpinë e Big Brother?